Cili ka qenë, jam përra po shumë thashtë të teme, po cili ka qenë gjë më e cuditshme që pe aty? Ku? Të shtëpia. Ke shtëpia? Libraria, ishte e çrregullt. Si mund të jetë libraria e çrregullt? Ja, ishte shumë, do ishte e bukur. Okej. Po ishte e çrregullt, do librat nuk ishin të vënë kështu, ishin ca kështu, ca kështu. Një mal me libra këtu, ishte shumë, ishte si një instalacion artistik, okay. Si një skulptur, që të e një libri që punon, që lexohet edhe që ka punë aty. Duke që ishte prekur e librarit. Po, kam bërë shumë shtypje.